Tani Flori, ta sharojmë se u besoj që të dy të mysafirët aty paka shumë edhe mund ta din, njëri nga ta dhe përmendi. Fakti që Kosova në një farforme është detyruar që ta largoj masën ndaj mallrave sërbe, lidhet me faktin se ajo rrezikon të lihe jashtë CEFTA-s apo tregut të përbashkët balkanik, i cili nuk do duhej të shihej në një mënyrë negative, sepse në fund të ditës edhe Kosova duhet të krijojë tregje të reja për produktin e saj. Po ashtu me njëjtën në raste do të po them nuk do të merrte vendimet e tilla, do kishte rrezik që të largohej edhe nga procesi i Berlinit në 10 vjetorin e këtij procesi, që normalisht për Kosovën është rëndësishme duke pas parasysh rëndësinë që ka sidomos Gjermania në rrugtimin e Kosovës në përgjithësi, jo vetëm në aspektin politik, po edhe në atë ekonomik. Kështu që vendimi nuk është se është marrë se ne kemi dashur të shohim në këtë rast nuk po flas në emrin e Zotit Kurti, po flas ndoshta edhe si qytetar. Absolutisht që nuk dua të shoh atë flamur edhe ato produkte në marketet e Kosovës, që është normale për shkak të kaluarës, për shkak të luftës, pa tjetër, shkak tjetër. Por duhet ta kemi parasysh që prapo them vendimi ka ardhur për shkak sepse Kosova duhet bëhet pjesë e nismave rajonale evropiane dhe mënyra vetme për të bërë pjesë këtyre nismave është duke qenë bashkëpunuese, duke respektuar rregullat edhe obligimet që dalin nga këto marrëveshje, siç është rasti me CEFTA-n apo edhe me procesin e Berlinit, që normalisht do t'i kushtonte shumë më shumë Kosovës që në rast se do të largohej, po them në rast se Zoti Kurti nuk do të merrte vendim të tillë. Ajo çfarë duhet ta shohim pozitive në këtë rast, Flori, është se prapo them, është marrë një vendim i cili fatmirësisht është pranuar nga Gjermania dhe nga anëtarët e CEFTA-s, me faktin se pavarësisht nuk ka qenë ajo çfarë është kërkuar fillimisht, pra është një farë lloj vendimi i gjysmak, do të thoja, sepse normalisht kërkesa ka qenë që të hiqet bllokada komplet. Po, në çdo pikë kufitare, po. E mira është pranuar nga ana e Gjermanisë. Dhe fakti që ka marrë vendim të tillë sot Kosova në takimin e sotëm të CEFTA-s, ku edhe janë bërë ndryshime të rregullore së saj, të mënyrës se do të funksionoj, po ashtu është marrë vendimi që Kosova tash e tutje nuk do të përfaqësohet në këtë nisë me UNMIK, pra me misionin e UN-it në Kosovë, por do të përfaqësohet si Kosovë, pra do të jetë antar i barabartë si gjitha shtetet e tjera të Ballkanit në këtë nismë rajonale ekonomike. Dhe kjo normalisht është rezultat i vendimit të Zotit Kurti, pavarësisht se nuk ka qenë besoj i lehtë as për Zotin Kurti, as më pak duke pas parasysh se Zoti Kurti komplet fushatën në zgjedhjet e kaluara apo edhe në dy palë zgjedhjet e kaluara e ka ndërtuar mbi këtë narracion pak a shumë. Gjithçka kundër Serbisë, gjithçka kundër produkteve serbe, ka pas vite më parë kur aktivistëve vetëvendosjes i kanë rrotulluar maunet me mallra serbe që hynin në Kosovë. Apo kanë pas fushata të disa vjeçare duaje tendën, për shembull, tentimi për të po them krijuar marrëveshje me Shqipërinë për të cilë produktet shumëta që ne pak a shumë është dashur të i marrim nga Serbia e tjera e tjera. Kështu që nuk është se vendimi ka ardhë për noi arsye zgjedhore, do thoya, sepse këtu besoj që Zoti Kurti më shumë mund të humbas vota se sa të fitoj. Këtë doja të pyesja pak. Doja të kaloja te kjo pikë. Ai i ul pik politikisht Zotit Kurti apo jo? Po ndoshta një koment të shkurtër të ta pyes edhe Balaj në këndvështrimin e tij. Po. Normalisht se i hum pik, duke pas parasysh se vetë Zoti Balaj nuk është i kënaqur me idenë që është marrë një vendim i tillë. Po në anën tjetër një gjithë duhet ta kemi parasysh, Flori. Ne e thamë dhe më herët, është ekonomi e tregut të lirë dhe ti nuk mund t'i dalosh pak a shumë mallrat e askujt. Kemi mallrat edhe nga Kina që vinë në Kosovë, Shqipëri gjithandaj. Ideja është tani kompanitë kosovare sa do të jenë në gjendje që mos të shkojnë edhe t'i blejnë fillimisht këto mallra në Serbi. Dhe nëse kompanitë kosovare po flas rrjetet e marketeve të mëdha, kompanitë të ndryshme që sillin produkte ushqimore çfarë do të qofshin ato, po edhe produkte tjera, në rast se nuk pranojnë që të shkojnë dhe të bëjnë marrëveshje me kompanitë serbe atëre, pavarësisht largimit të masës, ti nuk do të kesh produktet në tregun kosovar. E kuptoj, mirë. Bale. Nëse fillimisht kompanitë që sillin me shumicë këtu. E kuptoj. Atëre kjo do të krijonte edhe atë situatën kur qytetarët nuk do të duhet t'i blenin. Dhe mbi këtë pastaj, pavarësisht edhe nëse këto kompani i sillin ato mallra, është po them në dorën e çdo qytetari që të zgjedh vetë, patjetër, patjetër. Po mirë, pra këtu jemi tek logjika, prandaj e thash, është logjika dhe emocioni. Do të ketë as porosi për to. Po, Balaj, po, ti si mendon, hum pik apo fiton pik Zoti Kurti me këtë vendim? Politikisht, ne kemi si rregull të grupit që mos përzimi rreth
partive politike, ne i kem politiken ton, e cila është domthonë vitisimi qytetarë në mënyrë shumë të mirë, paqësore, pa rrotullimin e kamionëve, pa asane. Ne Kallëzova kemi arritë domthonë me këtë formë domthonë të tjerë qytetarëve mjaft mirë. Mirë, po ta bëjmë pyetjen ndryshe, po të ngre pyetjen ndryshe. Mendon që do të ishin gati për të bërë një ndoshta referendum apo një kërkesë ndaj Zotit Kurti, qytetarët e Kosovës për t'i larguar këto produkte një herë mirë dhe por të mos patur tre. Mendon që mund të jemi deri në këtë fuqi qytetare ose këtë? Jo, ne nuk kemi po. Ne nuk kemi nevojë që t'i japim presion askujt pe shtetit tonë. Na e kemi ndur atë a e blejm apo nuk e blejm. E kuptoj. Po nuk e blejtëm, domthonë mbrana vitit nuk kemi po apet asnjë produkt serb, se nuk ka domthonë çdo produkte që i përdorim na i gjatësia saj është 1 vjet po, ose 1 vjet e diçka dhe ju dela fotin. Ja se do të pyesë cilat janë produktet që sjellin ata kryesisht, po dua një mendim nga Nazmiu. Nazmi, ti si mendon? Mendon që duhet blerë se pashë tunë dhe kokën edhe the po thoje jo, pra për mos blerjen e mallrave serbe?